Numri në rritje i rasteve me virusin korona rezikon 5 korikun si datë të mundshme për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, për vëmëro të pëmënen kjo mbetet e papranueshme. Ajo që tani është të rëndësishme dhe shqetsuese është se qeveria e Zoran Zaevit nuk vepron me logikë dhe përskaj numrave të përdiqëm të të infektuar vetëri dhe të vdekurve, tha Ivan Ka Vasiljev s'ka vëmëro të pëmëne. Lidhja social-demokrate e Maqedonisë nuk ka ndryshuar qëndrim edhe për skaj kundrështimeve nga opozita. Në rast se gjengje jasë përfundon në afatin e para para të herë peskori, ku është ditë akur si pas ligjeve dhe kushtetutës duhet të mbahen zgjedhjet u shpre Stefan Vasev nga Lidhja Social Demokrate Macedonisë. Bashkimi demokratik për integrim vlerëson se shifrat e kësa jave të të infektuarve do t'jen vendimtare për përcaktimin e datës së zgjedhjeve. Të bëjmë një prerje të trendeve epidemiologike, një vlerësim të komisionit dhe pastaj varsish prej i kësoj do pozicionojmë si qeveri, kërkojmë gjë, gjendje shtes tjash zakonshme apo jo. Kjo do të përsakton edhe datën e zgjedhjeve. Këto qëndrime nuk dalojnë aspak nga pozitat të, të cilat partit i mbrojnë prej javash, por jo zyrtarisht flitet se tani zhvillohen bisedime në dërpartijake për mundësin e realizimit të zgjedhjeve më 12 korik. Asë nga partitë nuk i konfirmon këto informacione, por në rrasë se ka konsensus. Kjo nëmkupton se do të nevojit e të gjendje e jashë zakonshme dhe për një javë tjetër.